Unë them që Partia Demokratike po shkon drejt ndarjes, realisht, sepse mungon vullneti nga pala tjetër për të, sidomos nga pala tjetër, duhet këtë dhe këte nga ana e zotit Basha individ që nuk, ndoshta nuk do të duan në bashkimin, por nga pala tjetër ka në on blok, atë mendojnë gjithë njësoj, si i pari dhe i fundit, dhe me sa vëre unë, këtë duhet jetë një hesap që e lanë në PD-ja me historinë e vetes. Sepse, kur u krijua Partia Demokratike në vitin 90, u krijua me një përbërje që normalisht ato nuk duhet të ishin dhe bashkë, një pje, si shtresa sociale. Kështu që aty, në brenda Partisë Demokratike, po doni gjejmë antarë të saj që janë me origjinë ishte përndjekur politik, që janë lindur internimeve, kanë vuajtur shumë, kanë hëngrë gjithë persekutimin, gjejmë familje ish pronarash, gjejmë komunist liberal, gjejmë fëmijë nipër të lidhur me nomenklaturën e lartë atij regjimi, ndoshta edhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Pra, për 30 vjet pati një lloj bashkë, le të themi bashkëjetese brenda Partisë Demokratike, por në momente krizash këto edhe reflektohen. Reflektohen sepse është ajo që tha Dashi që edhe pse nuk ka një analizë për të marrë edhe për të shqyrtuar apo një platformë të përbashkët që ti mbledhë gjitha këto korrente sociale brenda, ato vetvetiu e vet analizojnë njëra tjetrën si grupe sociale dhe përpasojnë ndeshjen.